është shërbimi shëndetësor në Itali kudo. Por po të ishte se ky lockdown me fjalë jepte atë jepte ishte vërtet i studiuar atë ka rregulla si bëhet, si bëhet mbyllje. Ti u them një shembull tjetër, nëse shkalla e infeksionit është e njëjtë me Romën dhe me Milanon, Roma dhe Milano, të njëjtën shkallë infeksioni, okay? Të njëjtën shkallë infeksioni. 1000 të smurë këtu, janë 100, 1000 të intervistuar, 100 janë smurë, dhe atë 1100 të smurë. Që kuptim ka që ti e mbyllë Milanon, dhe më dhe këtu brenda për brenda Romës qarkullon. Në Roma e Milano së mund të shkoj, sepse po shkove nga Roma dhe shkojsh në virusi Milano. Po dhe që vinë nga Milano dhe birë, ata këtu shpërndare homogene. Në që shkëm mbyllë ke gjithë botën ti, në qofë virusi e shpërndarë në gjithë botën, nuk ka kuptim të mbyllës dhe kufit. Nga pikpaj matematike, se pa bëj këta, se pa them në këtë mënyrë. Do me thënë, këte dim, janë është gjithë shka nuk ka si gjithë shka bazë shkencore, gjithë shka ma shtrimesh, se për po të kishte bazë shkencore, këta nuk e kishin të vështirë që ti bënin studimet. Po kanë dy vjetë thashtë dhe nuk dy nuk djetë fare, lasë si është, dhe gjithmonë thuaj, mos izolojmë të smurët, të shnosh, po të izolojmë smurët, që i shnosh i të shkoj punoj. Qëllimi këtyre është të shkatrojmë punën, të shkatrojmë të ardhurat e njerëzve, të shkatrojmë kursimet e njerëzve, sepse shqirë që apa bëjnë tani, të veshtim punë me duke për tamponin gjdo 2 ditë. Gjdo 2 ditë, këto është 15 euro në Itali. I bje të paguash 50-60 euro, 25 euro në javë. Në muaj bëjnë gati 200 euro, po themi. 200 euro ti do t'i paguash vetëm tampone. Për çfarë ti këto tamponet? Po ti sa ke një miq me 800 euro në muaj, çfarë do të ngjet një të katërtën e stipendës ta kaloj sepse e duan këta. E duan këta që ti u marrin gjakun njerëz me këto çmime të larta pas e tamponave, kështu si çfarë janë tamponet. Do të thonë këtu kuptohet që është gjithçka është e hapur. Që diktatura e hapur që është shpallur gjithë njerëzve. Trushplarët, tani se problemi janë trushplarët, jam grindur me njerin sot në një bar këtu, që i thati i baristit dhe e dinte që unë jam kundër vaksinës, tha mos i fut, tha në bar këta që janë non vax. I shkoj i tha, një italian, që unë kam 32 vjetë që li këtu. Një trushplarë i filloha i ullërita, faktisht. I ullërita edhe i thash, në bas një viti do bëjmë bilancin dhe do shofim thash, se si do këtë ecu kjo punë. Jo se ata besojnë, por ata këta kanë një problem, këta janë si të droguarit. Jo gjithë, se një pjesë e këtyre të vaksinuarve janë penduar në vërtet që kanë bërë vaksinën. Është vërtet. Janë penduar sepse unë shoh shqiptarë këtu, në fillim më rrinin kështu tani në tregojnë. Më thonë kanë bërë vaksinën, po më dhem këtu te krau, nuk e di pse çfarë kam. Fillojnë të tregojnë, fillojnë të rrfehen, sepse parën që në fillim thoshin po ti pse se bën. Një lloj si te firma piramidale, kur thoshin po ti pse sfut pare. Një njëta gjë edhe këtu. Domthon, i droguari, ka që ka marrë drogë për vete, një pjesë e drogurve duhet që të drogojnë dhe tjerët. Do shokët e ti, si ta mami droguar, thot unë e kam marrë drogë, jam bërti pendent, po bëllë ti, provojë dhe ti, së është e mirë drogë, ose të bijozi. Hajde, po bëjë loza dhe ti 5 euro që ditë, që ta marrë dhe ti smundin, aty të futesh në atë lojë. Dhe në vend që këta të luftojnë, të dalin këta nga kjo të bashkohen për të fituar të këtë lirin me i fjallë, sepse është që flitë për lirin, nuk flitë të jeshtë që është zgjedhje për vakcina, sepse po kuptohet, është një luftë e madhe. Tani, si do që tjetë Italia është në revolt. është në revolt, Trieste është bërë në kuptimin e vërtet fanar, është vërtet për, është një krenari në kuptimin këta italianë që duken, sepse këta menduan, e sa në fillim Macroni, hajse në Itali e bëjmë kollaj, nuk qënë ka kaq letë. Dhe tani, me këta që bënë sot policia në Trieste, më shumë të shtojnë njerëzit, është normale. Shumë më tepër ka për të urritur tani. Është normale. Nuk e shtypin dot. Nuk e shtypin sepse ata këndojnë këngën, gjente komenojnë në Mon Lamaj. Njerëz si ne nuk dorëzojnë kurrë. Janë të lindur, nuk i, që të bëjnë, të i vrasin.
edhe diktaturë, jemi në diktaturë, po do të thonë jemi në diktaturë, po rezistohet edhe diktaturë, nuk ka si në kohën e Enverit që u mbyllën gjithë njerëzit ashtu, jo, këtu do të thonë luftohet. Tani, unë dua që të, atë që tha Armandi për Erion Velijen, se që mendoni tani se çfarë bastardësh kemi dhe neve në Shqipëri. Bastard, po super bastard. Dhe me thënë, mendoni si janë njerëzit. Se si janë bërë njerëzit, ja këtu, këtë të Erion Velijet, e keni parë, po unë po t'ja pa jo të regoj këtu, këtë të gjojmë dhe këtu. Në qëmë se nuk shkonë Muhamedi ke Mali, do shkojmë Mali ke Muhamedi. Po që Mali dhe Muhamedi do të akonë të diskutohet. Që Robi do të takoj vaksinatorin dhe do vim në shpit, ja bëjmë vaksinë, kjo asë nuk diskutohet. Do vim në shpit, ja bëjmë vaksinë, kjo asë nuk diskutohet. A e shefni se qëpa bastardë është kemi neve? Ne i kemi akoma më super bastardë në Shqipëri. E kuptoni në duart e kujt kemi rënë, në duart e kujt. Duhet tani njerëzit, detyra njerëzve është të përzgjedhin njëri tjetrin që e njohin edhe ta heqim atë xhelozinë edhe invidian se janë kot, se sot jemi në luftë. Tamam të japim dorën njëri tjetrit, ata në trije se fillon u kapën me dorën, domethënë tamam u bën gardh me njëri tjetrin që luftua sot me policinë, para si janë nëse janë përsëri aty, nuk është u dorëzuan ata. Përkundazi sot kanë fituar njerëzit, me këtë që bëri policia kanë fituar njerëzit. Aty u hapën tani alternativat. Kjo ligji grim pasi u them çka ran tani. Është pun ditësh, nuk e bën dot më. Ka ikur. Sepse panë që do të shkum deri aty tek njerëzit dobët në fillim, që janë shumë natyrisht, shumica. 80% që arritën, 80% çik, avancon dhe pastaj s'pa avancon dhe mas një më. Asë një se gjenin do të për të vaksinuar. Ne budala. Po tjere dhjo, sepse tjere të panë që pritë Allah këtu ka një hilde, këta që në detyrojnë neve, në këte, për të pa e bëjmë për shëndetin tonë, apo këtu ka në i diçka tjetër të një, sepse njerëzit në atë moment dyshojnë. Thonë jo lindë konspiracion, nuk lindë konspiracioni. Jepi mundësi ti shkencëtarve, aty e që mendojnë ndryshe dhe ato që mendojnë, jo, për janë pak ata që mendojnë ndryshe. Galileu ishte i vetëm, e kam thënë dhe tjetër. Galileu i vetëm ishte. Ishin gjithë ato shkencëtarë, po shkencëtarë kur kanë qënë, shkencëtarë akademive dhe të regjimit, kur kanë qënë në njërë me popullin, kanë qënë në njërë. Asë njërë s'kanë qënë. Në kone Mussolinit, kur vendosën digjet raciale, kush i vendosën? Akademit i vendosën. Këto profesorët, këto të mëdhenjë, që neve i themi, ka tituj, ka kështu, këta i bëjnë dëmin. Këta i bëjnë dëmin, për dhe shkenca përsëri, këta i bëjnë dëmin. Ati në Norimberga kush ishin, shkencarët më të mirë ishin, mjekët më të mirë, ricerkatorët më të mirë, që fillonin të bënin eksperimente mbi e brejnë, të ata disnin, të ata bashdojnë eksperimentet kriminelle. Sot do të kemi besim më shumë të njëri tjetëri, të japim dorën njëri tjetëri, të rrisim dashurin për njëri tjetëri. Këtu i luftojmë, këtu fitojmë me këta neve. Që dhe pse kemi probleme, nuk disë, se këta du në përçajnë, të në bënë kundër njëri tjetërit, vaksinuarin, kundër pa vaksinuar, të harrojmë e lakëtër, e bërë vaksinën, të diskutojë e një vaksinuar me një pa vaksinuar, dhe bla, mos i thoje e i vaksinuarit, për pëse bëllë dhe ti, për të bëje, për ja do të shopës, do të detyrojnë dhe ti, o që jam të këto marë zira, mërë, janë regullë këta, pas janë regullë, mërë, ti nga mendë. Për bëje dhe ti, në vend që të diskutojnë tani, në mënyrë paqësore, të takojnë me e ti, thonë, unë kam bërë vaksinë, për, si të mendonë ti, bëra mirë apo s'bëra mirë, sepse mu sigur s'pa më binda s'mua kjo gjë, por unë e bëra, jo, me qënë se unë e kam bërë tani dhe mund të ndodhe i në i gjë, e keqe, atëherë bëj edhe ti që të ndodhe i dhe ty diçka e keqe, se këshu interpretohet kjo. Të hiqemi nga kjo gjë, sepse në këtë mënyrë, vetëm shkatërim të kemi, se e bëngë dhe atë punën e tyre, i përçan njerëzit. Imaginoni tani burë e grua, një vaksinoni pa vaksinoni, grinden. Një vajzë me ideal një fejuar, grinden. Unë kam studentët. Për shumë, në i student që është i vaksinuar, që janë shutë, janë kuaj karoce, po e humbas. Po preferoj më mirë të humbas. Sinqerisht, nuk e kam problem. Më mirë e humbas, po unë gjëndë të themë dhe para të jeshu si që mendoj. Në të humbas, punë madhe. Që në bërë problemi? Në jetoj me më pak. Unë po vendosë dhe në kanalin e leksione, po vendosë video tila tani.
sepse ndije që është detyrë, sepse po kuptohet tani se kush çarniku. Le ta kemi gabim neve, po themi që vaksinat bën ka aq mirë sa të bikën ka shëndetin më maksimal. Po ne nuk po shohim që të vdesë njëri, njerëz dhe pa vaksinuar. Vdesin tek ta, te mashtrimit e këtyre. Sepse këta japin vetëm, japin gjysmën të vërtetës për të fshehur gjysmën tjetër, dhe ajo gjysmë e vërtetës është gënjeshtra më e madhe. I japin numrat si çdo shefi aty, se ajo kam thënë njëherë tjetër. Nuk janë numrat vështira ato për të analizuar, por këta nuk të japin informacionin, nuk të japin qëllimisht dhe fusin policinë aty, më thënë jemi në luftë, është i diktatura, është për diktatura e madhe, Italia e ka marrë kthesën, dhe më dhënë kjo Green Passi për mund mbaroj, nesë fillon një fazë tjetër, them ata njës janë Trieste, ose afër Triestes, po të mundin me fjallë të shkojnë qoftë dhe për të takuar njës dhe portit të punëtorët, për solidaritet, i vaksinuar i pa vaksinuar, të i harrojmë të gjërë, të heqim nga mendja, të qarë bo bë, i vaksinuar për pa i vaksinuar, dhe t'i lëm. Unë them, hiq një dorë nga këto, si do mos fëmijët, mos lejojnë të prekin fëmijët në Shqipëri, sepse këtu s'ma mërë me se do i prekin dot. Mos i lejoni, me zorë, me forcë, mbrojni, me forcë, në fund farë të të mbrosh me forcë, të përdojsh duart, nuk ka. Sepse fëmija shumë delikat. Ta kam, unë i pasha të dhënë, ta i futin 30 mikrogram për të rriturit dhe mendohet tani për foshnjat fare mendohet 1 liter të 3 mikrogram. Po këta eksperimente mund të bëjmë me 3, me 5, me 7, me 8, të të bëjmë eksperimente dhe mund të bëjmë bëjmë fëmijët shqiptarë, sepse kotë nuk e vdhja i Pfizerit, kjo administratori i delegato i Pfizerit, kjo Albert Burla, si quat. Erdi kjo dhe Edi Rama, tha, erdi për të nëndimuar, tha, ja dim për faleminderit, pse paguam gjithë ato para me i fjalë për të marrë vaksina për të shkatërruar shëndetin e njerëzve. Edhe bëjnë propagandën, gjithë bëni vaksinë, bëni vaksinë, bëni vaksinë. Forcojmë frontin tonë. Nuk ka a je kundër vaksinës, ne jemi për, domethënë unë jam kundër vaksinës. Në kuptimin jo non vax, në përgjithësi non vax, nuk jam kundër asaj që është shpikur nga Louis Pasteur. Apo nga huk. Nuk jam kundër asaj, sepse jam, në fund fund jam dhe i shkencës, atë duhet më hoj gjithë shka. Nuk jam kundër asaj që bëri doktor Giuseppe De Donno këtu, në Itali, të transfuzionit plazmës. Ajo është anë natyrale për të luftuar smundjen. Në dhe që e kura natyrale. Si shumë tjerë dhe unë jam kundër kurës artificiale, kur në hyrë kura artificiale. Aty duhet me ndurë mirë. Sepse të kur artificiale këta abuzojnë, këta nuk i respektojnë norma, këta nuk i respektojnë ligjet e shkencës, atë ligjet e fizikës, në thonë, ne gjëja sigur i respektojnë. Po nuk i respektojnë, a i është rëziko aty. Rëziko është kur nërhyn teknologjia, sepse njëzë dhe mendojnë, sot është zhvilluar teknologjia dhe bëjnë shpet gjerë dhe në të mira. Pikrish përse zhvilluar teknologjia, prishën gjerët. Sa më shumë nërhyn teknologjia, a që më shumë bjetë cilësia, pa këtor nuk e shofim të ushqimet që hanë. Ushqimet pëse janë bërë më të këshia, sepse kam nërhyrë teknologjia. Po tek ilaçet e tekon nuk është një gjë. Aty është problemi, domethënë ne jemi kundër kësaj lloj vaksine në vërtet. Kundër kësaj lloj vaksine sepse ata po thonë për fëmijët se kanë bërë ato, duan ta bëjnë, po duan të eksperimentoj fshehur, siç kanë bërë në Nigjeri dhe ju vdisnin fëmijët atje në Nigjeri. Kështu që kujdes, sidomos tek fëmijët, me kujdes. Ka drejt Altin Gojoj, Alfred Zako, Kreshnik Esmani, kush janë gjithë ata aty në Shqipërinë, Tiranë, që ata po bëjnë një punë të lavdrueshme, aq fort s'kan, aq i ndjekin njerëzit, nuk kanë çfarë të bëjnë. Fund fundit, aq është mbështetja, nuk është si këtu. Se Italia ka, Franca do të thënë që shumë, këto kanë një eksperiencë 200 vjeçare në këto proteste e manifestime, nuk, ne nuk e njohim, ne nuk e kemi. Ndaj aty vinë ta langaraqet e Sorosit. Vinë këta aty e marrin dhe megafonat, flasin për drejtat, flasin për kështu dhe si ai Adriatic Lapa, ai ku diun ku janë ato tjetë, flasin për drejtat civile, ato feministe të këto që domethënë mashtrojnë popullin aty, sigurisht janë ato po luftojnë për drejtat tona, ku diun. Kurse këtu po ti vini re tani për shkak që është ngritur gjithë populli, këta nuk kanë hapësirë, këta dolën me antifashizmin, duke luftuar kundër Napoleonit. Se kundër Napoleon Bonaparte dolën këta fakisë. Këta thonë fashizmin e 200 ditëve përpara. Fashizmi janë këta. Sot.
Që këta janë fashizme, në kam provuar me, me historinë e vajzës time. Që mendoni këta bënin protest kundër vajzës time, kur ndodhi tragedia e saj. Se shumë thonë, pse e bërë publike, tjera, tjera. U bërë publike nga halli, unë nuk është se doja ta bëja publike. Po njëzë nuk e kuptojnë, sepse kur i bje shpi, e kuptojnë. E bërë nga halli, se s'kisha, se nuk është se nuk jam, se nuk jam inteligent me herë për të bëjnë zjedhje. Ishe zjedhja me mirë që nuk më dëmton të s'kisha shë të bëjnë. Por, me ndoni këta, këto gratë feministe kundër vajzës time. Është absurde. Kundër antifashizmi, kundër fashizmi. Se shumë fashizmi dhe anekdo? Fashizmi janë këta. Këta thonë kundër fashizmit. Si në Shqipëri që në flasin gjithë kohën për luftën nacional shqiptare, bo herojnë ndë i vojë kush i këteje, kuj kështu e Ismail Qemali, i Saboletinore, lërë ato Skënderbeu. Këtu o këtu sot, kush është fashizmi sotëm? Se fashizmi sotëm është Edi Rama, është Luzim Basha, në Shqipëri është Rion Veliaj. Këta janë fashizmi adje. Nuk janë fashizmi e i luftës. I luftës ka ikur tani. Është fashizmi ri. Është fashizmi i Vjosë Osmanit, fashizmi Albin Kurtit në Kosovë. Këto janë fashizmet.